Para 7 muajsh, Teatri Kombëtar i Kosovës kishte hapur konkursin për përmbushjen e ansamblit rezident, ndërsa me 24 të këtij muaji nisën dhe audicionet, të cilat zgjatën 2 ditë, ku 60 aktorë kosovar dolën para jurisë në përbërje të Agon Myftarit, drejtore artistik i teatrit, Ilir Bokshit, Alban Ukajt, Fadil Hysajt e Bajrush Mjakut, të cilët të zgjodhën 10 aktorë për përmbushjen e ansamblit, liste cila u bëjë ditur të hënon nga Teatri Kombëtar. Por kjo përzgjedhje po del të jetë e manipuluar dhe jo korrekte. Kështu të paktën thon aktorët, të cilët mbeten jashtë listës. Nëse përpara se të vinë ky bord që tash e kemi, e kemi pas një shoqatë të artistëve të teatrit, të cilët në një formë ose tjetër kanë reaguar kur kanë ndodhur gjëra të ngjashme ose padrejtësinë e teatrit, kësaj rrade kemi qenë komiteti pa asnjë mbrojtje. Abazi shtoi më tej se ai dhe kolegët e tjerë e kanë pritur një manipulim të tillë. Është e vërtetë që Ilir Bokshi ka qenë pjesë e atij komisionit, është e vërtetë që shumica aty në aktorëve kanë bashkëpunuar në shumicën ndërmuese të projekteve që janë bërë tash nga qendra multimedia, kështu që dyshimet edhe ato që ne i kena thonë paraprakisht, në një farforme kanë bazë që ndrushme. I pyetur rreth këtyre akuzave, Agon Myftari, drejtori artistik i Teatrit Kombëtar të Kosovës, preferoi të mos prononcoi, krej çfarë ai tha ishte se do të kërkojë nga Ministria e Kulturës që të hap edhe një konkurs të dytë. Teatri Kombëtar është i vetëdijshëm se me këta 10 aktorë të rinj nuk përmbushen tërësisht nevojat e ansamblit të aktorëve, as ligjërisht, dhe prandaj do të kërkojnë nga Ministria e Kulturës që në një afat sa më të shkurtër të hap një konkurs të dytë për së paku edhe 10 aktorë të rinj. Ndërsa 10 aktorët e përzgjedhur janë Adrian Morina, Arta Silimi, Armend Ismaili, Semira Latifi, Ulber Bardhi, Majlinda Kosumovic, Armend Baloku, Shkëlzen Veseli, Teuta Krasniqi dhe Albulena Kryeziu.